biznesit e lirohet nga politika, ndërmarrjet që funksionojnë në vend të kenë trajtim të njëjtë, qeveria të mos jetë punëdhënësi më i madh, por se motori i ekonomisë vendore të jenë ndërmarrjet e vogla dhe ato të mesme. Vetëm në këtë mënyrë ekonomia e Maqedonisë mund të ecë përpara dhe të sigurojë rritje. Këto mesazhe që i përcolli Akademia e Shkencës dhe Arteve të Maqedonisë, duhet të ndalohet ndarja e bizneseve në tuaj dhe tonat. Kjo e shkatëron klimën e biznesit. Prioritet duhet të jenë rrugët dhe infrastruktura publike. Rrugët e bllokuara patjetër të zhbllokohen. Gasifikimi patjetër duhet të bëhet, pasi kjo është esenca, deklaroi Takefiti, kryetari i Ashamit. Akademikët porositën qeverinë që në vend të mënyrës spontane të punojnë në arritjen e rritjes së organizuar ekonomike.